Përshëndetje tunja tjeta miqtë mi bashk me Venerën mirë se ju gjeta. Ja nisëm me rrobë. Ja nisëm pak më nesër po s'ka lidhje. Nëse është na dëgju ose të na shikosh shqipja për momentin atë Klan e ka hipnotizuar pak Iliri me ato tri truçet e veta. Është fantastik, ne kishim ditë më parë me një truk tim që na bëri këtu në studio. Mirë, na i përshëndesim juve, miqtë dashur, dëgjues e shikues e televizionit Klan. Unë po shpresoj që po gjejësh ndoshta mirë, roli ka filluar në orën 9. Tash po ju bashkohem edhe unë. Nuk ja kam filluar në orën 9. 9:00 minutë. Në mëngjesit, në televizion, po tash do ra më relaksu. Qysh e ka zakoni ashtu me juve, të cilët keni vazhduar dhe po vazhdoni me na shikuar, me na shkruaj, mezi po presni pra të bëni pjesë jona. Na pak më herët e kemi hapë edhe temën kështu për cilën ne kemi më bisedu sot. Përveç që po nejse për temën do flasim për pak Venera. Flasim njerëz që ka kështu trena për Kosovë, aktualitete diçka. Përpos shotis për elektorale, përpos rregullave dhe të gjitha hollësive që vijnë prej Komisionit Qendror Zgjedhor, përpos debateve politike, gjithandej analizave kandidatëve, aderimeve, analizave të thukta që thot populli kur bëhet fjalë për listë e që po bëhemi gati me 14 shkurt, asgjë tjetër interesant. Edhe pse na e dimë rrobë që jemi përballë një pandemie. Të gjitha shtetet, unë thashë edhe në fillim, janë duke u marrë me vaksina, janë duke u marrë me kompani, janë duke u marrë me marrveshje, po arrin numër dozash vaksinave, unë brëm përcolla disa televizione nacionale në Shqipëri, të gjitha po merren pra me vaksina, na a di shka është mirë Venera? Është mirë Venera, tash për shembull me marrë me qyrë halë halë, kompanit cilat janë duke i prodhu vakcinat, me marrë për shembull me këshyrë për momentin sa kanë pasuri, edhe me këshyrë sa kanë, ose me shikua, që është të me kontrolu, sa kanë me pas pasuri pas një 6 muaj ose një viti, apo dhe, se gjitha këto vakcina, miliona vakcina, sa mund me qenë qmimi reali një vakcine, për shumë, në shqitje me shumit për i fabrikes kur delë. Është paraqit ka qenë një listë ka prej diku $8, $9, më e lira ka qenë edhe diku $3-4, do të varësisht në cilin treg futet. Edhe në cilin treg futet, edhe varet e ka prodhu Kina, Rusia, Anglia, Amerika, shitë me dollara me. Mos flasim për kompaninë Pfizer që prodhohet në Amerikë, ato që prodhohen në Amerikë mbeten në tregun amerikan, derisa tashmë ka janë licencuar ca kompani të tjera në Evropë me i prodhu Pfizer për me ushit në tregun evropian. Po, na mbetemi me pas, tu pa tu bo. Plan de, na, mirë për Nadela, ja që kina thonë, plan de mi biznesore, a? Na tu pa tu bo, prek një herë rolli, kemi pa, zgjedhjet, pas taj, kur jemi të zgjedhjet, kur jemi të zgjedhjet, kur jemi të zgjedhjet, në pëlqej ajo që e theja sot mëngjes, në programin e mëngjesit, në fakt se, si pas këtë që zës, ato e kanë vërtetu edhe gjatë zgjedhjeve lokale që kishim në 2-3 komuna, në sa komuna kishim zgjedhje. Që gjithë kanë drejt vote, edhe ti e the maherët shumë mirë, edhe ata që janë me Covid, edhe ata që janë të infektuar, edhe ata që janë të sëmurë, edhe ata që janë jashtë vendit, edhe gjithë kanë drejt vote. Është interesant që në Kosovë, gjithmonë na jena një hapë për para me shtetet tjera. Të na kanë drejt edhe ata që janë më, dhe me thonë. Edhe ata që kanë vdek, edhe ata kanë drejt vote të kneja. Vota e tyre është legjitime. Po, vota e tyre është shumë legjitime, edhe shpresojmë që spaku si vjet KQZ-ja të pastroj listat dhe mos të kemi persona që nuk janë më në mesin tonë. Dhe nuk e di kjo KQZ-ja ka ko më marë për një vit, dy vit me pastru lista, Adale, me pa kushësh, KQZ-ja ka punë sezonale këta, mos bajga. KQZ-ja ka këta punë sezonale, nuk është... E përjemi të infektuarit, pra mos me arru se si lajmi fundit është sepse do të bënë ekipe mobile, po? Ambulantat posaqme, do të vetura që shkojnë në përshtëpia për me marë votën e atyre cilët janë të izolumë. Dhe me thonë, unë nëse pritoj me... Jo, ti nëse pritoj, ti nëse veç që infektuosh prap. Nëse... Tu thaf të duja, nëse infektuosh prap. Po nejse, unë e përmisha me thonë përshamull që jemi infektu me lemru këtë që zënë, hajde në shpi si për të më votu në shpi. Ja, zbesoj që vojtë kjo. Për qef shpi. Ja, nuk besoj që bëhet kjo është lëshim. Ja, mare, 14 shkurti. Kërdari, shodetit publik i ka të dhanat. Ma zbaj gare, 14 shkurti, kina me dalë dhe në përdore me votu të që. Ja, mare, jo, kemi plane. A, 14 shkurti i vjen e dile, apo? Se zakonisht... Po, si zakonisht të zgjedje të mbanë të djeljave, po. Qysh si rabe 17 shkurti? Shku me flamura me votu, kishë nga ma patriota, dhe nështu. Se dhët, me zorë me dorë, dikant për me shku me votu, a?
Mirë, po e lëm politikën anash. Duhet me përmend edhe më falendru edhe sponsorin e emisionit në qendrë është Uji Spirit of Drini. Si çdo ditë tjetër edhe sot jemi këtu bashkë me Venerën. Herën e Venerën, herën unë me Benin, herën Beni me Venerën. Pra do ta bëm mirë Romania ashtu. Një ditë kemi lënë Venerën vetë në dy studio. Do të kemi edhe ndena e shyrim çfarë bëm Venera. Mirë. Okej, Spirit of Drini, kemi mbështetjen kryesore të emisionit në qendër. Oj, zakonisht pihet më shumë verës, edhe kur janë temperaturat e larta, oh, që shjo me shtu më ka tha fyti, edhe merr një gotë ujë edhe pin ujë. Edhe më ka tha fyti se çdo momentin ku jam unë, është ngrohtë. Domethënë, ngrohja qendrore e ka bërë veten edhe po na vjen zetë venera zditë të që është atje, po të unë këto në zetë. Êshtë temperaturë kështu konstante, por nuk e di qësh jemi me temperatura, qësh e ja u donë organizme juve, kur jemi me temperaturat ulta, kur jemi me temperaturat nolta, edhe pse kjo klima globale, kjo ngroja, ndryshimi klimatik. Që ka thonë ai plaki, ngroja globale në mërdhiti oj loke. Po, por besë, a vëtës. Kjo qeshja që po për të gjoj, po më duke si me qeshën. Atëherë kur jemi tek tema, përpos temave të përditshme që na i kemi sot, do të flasim për temperaturat. Temperaturat në përgjithësi, edhe do të zhvillojmë një dy loj të lezeqme, shpërlyese. Kemi prins kafe turke, sot sepse dje kemi dhanë 20 euro. Dhe kemi do të pakun prins kafe turke edhe pakun start nga artmoshën për 3 muaj falas. Kaç, kaç gale, ju përshëndesim ditën e mirë. Sot kemi me lut, pra me ato lojrat tona enigmatike që ju paraqesim. Zakonshme të Venerës. Edhe sot kemi me statun me një fjalë të urtë, unë do e nisi pasaj ju të tjerë do të mundoni me gjetë me kompletu fjalën e urtë, një fjalë që e kemi dëgjuar përdorim me tjerë, pastaj kemi edhe të dytën e kështu me radhë. Hajt për të radhë fjalën më shumë ditë përgjigjen. Një fjalë, hajde shpenzoj. Një. Dora me bolt. Nuk e din. Ja. Dora me bolt, çka? Dora me bolt. Atë në fund të emisionit kemë qellu dhe kemë ma ja përgjigje. Dora me bolt, koma në hava, apo nëse ti durt me bolt, ti ec me dur. Jo, është fjalë logjike, është e përfundon një fjali shumë domethënse. Unë aty ku më ta bëm avon një pyetje, mësh me ditë edhe ti, është mjaft enigmatike. Alo, përshëndetje. Po dëgjohemi. Alo, përshëndetje. Kush nga ka telefonu? Apo nga dëgjon? Alo? Si duke? Alo? Apo nga dëgjon? Dikush nga ka telefonu nga komuna Lipjanit, edhe ka logo në komunës Lipjanit edhe rrinë shpi. Me më gjesi Lipjanit. Piseta me neve për mes telefonit, mos nga për cilën për mes radios ose për mes televizorit. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, ja ta se, Venera, ndikoj si duke t'kjo. Kush është në lidhje të drejt për drejt me Viber? Mirë, të gjuhë që ka probleme lidhje, nuk është të gjuhë mirë, eci me një lidhje tjetër, alo. Apo në dëgjon tash ti që ke telefonu me telefon? Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Kush telefonon? Alo? Apo na dëgjon? Si duket... Qështu më pëndohë në fillim nuk ku na dëgjon, një qka është ku me ditë. Mirë, alo? Alo? Përshëndetje? Une ju dërgjej. Po ju dëgjej shumë mirë. E shumë mirë që më na dëgjon, edhe na ty po dëgjojmë ta shumë mirë. Kush telefonon? E thash, Nevria nga Hajvalia. E treta vërteta, Venera. Nevria nga Hajvalia. Që lënë edhe tërë Havlia. Nevria? Jo, kur gjokë, veç e lidha kështu, e rëmëvata. Dhe ti tërë Nevria nga Hajvalia, unë e thash që lënë edhe tërë Havlia. Po. Ta lidha bak. Zoj, si, a e mirë. Mirë, falënderit. Apo lodhën e? Apo lodhën, Venera? Apo bjen borë ka jo? Borë veç në studio përna bjen. Jo, jo. Pra pavi, si kështu jashtë është me reze djeli. Pse të ju ka borë? Shumë. Ja të na vrantë është, asë ko borë, asë shi. Vrantë, ani mirë shumë. Mirë. Ashtë para lemru që dhe të ketë temperaturat. Ashtë i përgjigjen... Po? Po? Urna? Po, ajde, vazhdo. Ashtë ti përgjigjen pyetjes nëse më mia qellu asaj. Dora me bash. Jo, ke vetëm kështu. Jo, nuk ka dert, le ta e përgjigjen. Le ta e përgjigjen. Po, vetëm dush me ditë që nuk është shpërblyse.
do më thonë qëtë fjali që ka thonë pak më nëtë Venera, nuk është për lojsh publise, vetëm thjesht, kështu sa për më i motivu të tjertë më nga telefonë. Jo, jo, se pot, e, atër. Nuk e pot aqëllimin për lojsh publise, po veç. Mirë, mirë, u tuta, u tuta. Dora me balt? Dora me balt? Koshirja me mjalt, ma mur me një. Buka me mjalt, po. Dora me balt, buka me mjalt. Po, po, po. Dhe i diku, po e njën, koshërja me mjalt, buka me mjalt, mirë. Mirë, e ke publiku tema e po. Po, temën e ke publiku temën, që farë gjyre e pëlqen më shumë, po. E mush koshërën me mjalt. Po, pra kush punon edhe han, kush punon duhet me fitu, ashtu pra. Normal, normal, që sa mirë dini ju dyja që përgatit të shpia. Zënë Evrije, a më shumë ju pëlqen temperaturat e ulta apo të larta gjatë vitit? Qështi jenë, si kam problem edhe me najtë në dil, po? Edhe nuk e kam problem edhe në të taftë, se kur është dil, e kam bulujen, dhe më thonë, jam me shami, po? Ishna me mongë të gotë, ta, da në dil për nëj, kur gjërë nuk më pëngon dili. Dhe të mërë, po dimrit, kur t'il shumë të taftë, vishë matrash. Vishë matrash, edhe kështu që nuk qëtë kajtë ti për edhe? Temperaturë, o ku ftaft, o ku ku zetë. Ti shion temperaturë, jo. Ta marësisht ajo të gotë atë lorta, okej. Okay. Mirë, bukur, përgjigje mirë. Përgjigje mirë kjo, që ti përshtatësh me qëfar do klime, a? Falimderit shumë, Zenevi. Ju përshëndesim. Falimderit. Falimderit. Po ku me njërë thëtë shporetin e madhë me dru, shporetin Alfan Salon, plus në zemin me rrymë, në gjithë shtëpin e hec e thuj po nardhë. O, me mujtë gjithmonë e kësha majtë verë, thëtë se hiqë nuk e du të ftoftin, kështu nga ka shkru, kush nga ka shkru Halidja. Halidja, falimderit shumë për mesajin tënë, e ne vazhdojmë me një dëgjus dradhës. Alo. Alo. Përshëndetje. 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 Kush telefonon? Kush po na përshëndet? Petriti prej Malishevën. Petriti nga Malisheva. Si e kemi Malisheven sot? Mirë, gësa është mirë. Vrëndë, rezit jeli? Po, gësa është kuha mirë, po s'me kohën verë. Kuha mirë, po s'me kohën verë me këshirë për dritarë. A me dalë jashtë dhe Allah s'do këtë njëjtë. Mirë, Petrit, a më shumë të pëlqenë temperaturat e ulta apo të lartë aty, personalisht? Dhe të ka dzu drejtë në temperaturat e lartë ashtë. Dhe me thonë ti ma shumë e do në verën, apo? Lajto. E kështu në shtëpijës gjatë dimrit, vendin korin gjatë ditës, në dhomë ditës, a shtin shumë drua, a nëzesh me drua me qka? Me dru njëherë, me dru, alo. Me dru. Se po thush njëherë, ma vonë me qka e njësë. Jo, me dru, tha njëherë. Qysh mota qëtë ma mirë, ma lira ma mirë. Jo, vera është ma e lirë të na, definitivisht. Dim një është i shtrajt. Jo, kur jemi të eksistemi në grojes, adin po. Kjo kur vje dim një pa tjetër që pytit e zakonta me qka po nëzesh. Po, pytit e zakonta me qka po nëzesh, sa metra drupi jo shkojnë. A je me drua me pelet, sa po qkon pelet, sa ton po qkon pelet, sa metra dru, sa po pagun në rrym, jese me rrym. Sa po pagun rrym, muj e kështu. Me përgjashon. Ti me mujt e kështë bo 12 muj vera, po? Po, me pas mujt e kështë bo vera. Me pas. A t'ka shku mendin në njerë me tu 6 muj në Kosovë verës, 6 muj diku tjetër ku është vertash? Po, është në po s'fajnë mundësit, se po. S'pajnë mundësit që të vjetë marë në Kosovë, ha? Malisheva është të veti, vla, vëti problem marë në Kosovë që të vjetë. Petret, falimderit, shumë për telefonatën. Bëndeja qofi, kaljeni një. A, dhe që pashtu dhe ti, tung, tung. Na i përshëndesim të gjuesit edhe shikuesit Malisheve ku do që ata janë edhe që janë shumë të mirë edhe që janë pjesë e emisionit në qendër. Në ka shkru fitori e cila ka qëllu atë pyetjen që unë ja drejtova e rolit, dora me balë, duka me mjallë, e thot temperatura më përqenë me konë të manë, thot të larta po të përbalueshme. Kush më thot pështu? Fitore Gashi. Fitore Gashi, okej. Okay. Sabiti nga Beshtina thot 4 dimra t'i japë për një verë. Venera, 4 me një. Alo. 4 me një. Përshëndetje. Mirë, përshëndetje. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Kush telefonon? Ju përshëndes. Po? Jam Shahirja, momentalisht jam të thirë nga Kosova. Po? Për ndryshë Shahirja ku jeton? Jetoj në Gjermani. Jeton në Gjermani, Shahirja. Mirë shumë. Në Gjermani. Që sa kjo në Kosovë?
E kam ardhen që 10 dit. Që 10 dit, ki pas si nevoj... po kalon, si po kalon Kosovë? Po, mirë nevoj... shumë, a ki shumë mirë. A ki pas nevoj mu karantinua diqka? Jo, okay. E kam pas testin, nuk ka pas nevoj. Mirë, shumë nuk mirë. Nuk ka pas nevoj. Edhe përshëndes burrin se ja kom lënë në Gjermani, po atë isha më tregu, fshisen ja kom ble. A e ke ble fshisen? Kjo është po, e kemi gjetë, kjo është gruaja e atij dëgjuesit të rregull. Fazlis. Gruaja Fazlis që tham ka ardhur gruaja në Kosovë. A, Fazlia ty t'ka përshëndet një dit me I love you, as dhe e ki dëgju. Ja, po e njeva, po o tuta si më s'pëmbohat Fazlia gjelës. Jo, që tash na namën tonë për jaqojmë Fazlisni. A të jaqojmë Fazlisni diqka jo? Qare qka dani? A i loshti? Jo, më që fatë. Zdia është e jo t'ja jove që shala e pranën. Më ka si i lua, na nuk i shalon vetën. E kur e ke? E ke qitë kamera ti, Zhaire. Kur e ke në plan më këthy në Gjermani? Jo, në mas pari e kom plëcu të në kushtet. Kreti ka dhe fshisën, thash, nuk i nevoj me fshinë, e kime rrimë shkan vetë. Edhe kim su me gatu, pse jo? Ja i den ato, i kam su me ko, po normal, pse më ngërdeja këpa diallo. E në Tajlon kështu ndora në maqinë, në lavatrice, a që që dojnë? Ja, edhe maqinën ja ku ble. Aj, sa minë, sa ti s'pas ke nevoj më këthin Gjermani heq? Sa e zoja, sa e zoja. Ja ku plëcu të në kushtet, nuk ka nevoj mua në ku për kur gjë. Ja, Venera, që shtu mi plëcu kushtet valon edhe une, isha shkundeti. Sa ke plan me mendajtë në Kosovë? Dhe që tonën. Dhe sa të mërzitit Fazlia. Po thyrë, po dhe të hecë, po nuk kam aeroplan tash. Ja, s'ka aeroplan. Edhe që tonën, thuj miki aeroplani, kalle krejt. Jo, ishala. Jo, ishala. A të pëlqen ma shumë dzeti aftothi, Shaire? Mu më pëlqen, që me thonë, vera ma shumë se është me e lirë. Dimi po kështë ta ma shtrejt. A, dimni, po bre. Ove që me këshyrë halal, për shemë me dash në përcil trendin, nga një herë dhe një parë pikini kushtoj njejtë si një parë teshat skijave që i blenjeri. Ja, pove, me asi sheja, me... Jo dzenja, jo peleti, jo druni, jo jaknet e trasha, jo... Po kushtoj në shtrejt, e kështu vera... Veç edhe vera është shtrejt, lypëhije, blej speca, është... Jo... Po në akdo që me dolonge me të spica. Ma allan, bash, plus poston që të ti du të me blej me pre, nuk... Edhe ata nuk është shtrejt, po du me thonë se vera është shumë e lirë se dimni. E shta të du në apelqy. Shaire... Edhe neve në grupet në apelqe vera, gjithë mona shumë se vinë këtu. Po... Dimër për dimër e keni dimërin në Gjermani. Falim derit shumë, Shaire. Shumë, falim derit edhe pi juve ju përshëndes. Ajde të gjomi, tung. Kalo bukur. Tung, falim derit. Rruga e mbarë kur të kthesh në Gjermani. Shtunden. Lita në ka shkru sot më shumë për më pëlqenjë temperaturat e larta edhe më pëlqenjë stina e verës, edhe pram verës. Falim derit Lita që në ka shkru, vazhdojnë me në telefonu dhe me në shkru rrët temës. Pa tjetë që kemi edhe shpërblimet, kemi edhe lojen. Shkojnë me telefonatën tjetër. Në ka shënu Adelina, thot ju kom shënu një barcelet. Po, Adelina, barceletën që kemi ledzu dje me benin, në fakt është kjo barcelet që unë e tregoj që një 10 vjetë. Edhe është barcelet që nuk dija e kom drejtën autorialit saj barceleta jo, po shumë ka herë e dikit barcelet. Është e barceleta kur plak është kërë marë kredit. Edhe ata tregoj barceletën komplet, pasi që pas ka dëshirë Adelina me dëgju barceletën e vetë. Edhe shkon plaku në bankë, thot oj ti qik. Po çe, a më vetëm unë. Jo, unë veç me burra vlas shefin. S'ka ditë që me qellu dhe shefic. Edhe u bos atë oj e thirr menaxher thot po thirrni një plak për uar diçka. Mirë, thot s'ka der bire tonë. Shkon aty dhe thot miq. Thot çka pruni zoti, çka mira të gjet që erdhe. Valla thot jo marr për miqën, thot më marr një kredit për mujsha. Thot a ne marr miq, s'është problem, ato kët punë ka shumë me ta kryer edhe ajo çika poshtë. Ja, unë kam çef me burra me fol. Ani miq, po e kallëzoj tash unë çështë diversionin se këtu e ka shkru për të me lexu Venera. Okay. Po njëjta Barceleta është. Edhe m'fal mos po të shkoj nero, mos jam të zgjat. A? Jo, a. Edhe thot mirë miq, thot kredit me marr, thot çfarë më marr vallë, thot një 5000 kisha marr. Thot a ki mbulesh diçka? Thot po vallë, thot e kam të ardhur aki, thot e kam një pension 90 euro. Vallë, thot miq, me 90 euro më marr 5000 zarm, s'mundesh më marr. A ki diçka tjetër? Vallai më thotë kom një djalë në Gjermani, thotë ai shumë më çon 1000 euro. A ja, çfarë ka problem? A vëdenë se ki djalë në Amerikë, në Gjermani, prish punë, u kry. Edhe vjen koha me pagu plaku këstin e parë.
s'ka s'vjen plakin bank. Muj pa shkon diqysh, mujn e dyt, thënë hajtë se s'plaku, apëdin ka arru e s'din mujn e dyt, pra plaku s'po vjen ajo qika, ajo që punon aty, në më thonë, qështirën këta që japin kredita? Qështirën më këta? Kredivë. Analist kredive, analist të kredive, i përshëndesim, edhe pse tash jo në zonat atu, tu bo logari për kreditreja. Edhe i thot shefit, thot menaxher, thot, ai plaku i bre, thot që e mur 5000, thot, halo, thot që këstin e dyt, thot, s'uar dhe pagu. Apo, mirë, thirë telefon, thot, miq, a mush marrë dhe i mbong? Thot, po, marrë po vi, shkon mbong, thot, miq, thot, që nuk kena marrë vesh, thot, që shtu qe, thot, duhet me pagu, tash, gjdo mujti. Mujn e par, hajde, lam, s'mujt e marrë, po mujn e dyt, prap, se erdhe me pagu, e duhet me thirë, thot, se tritet kësti e denimi e kamata, valla, nuk ka miqja me që me pagu. Që shkëve miqë të cëkimi që ka me pagu, valla, nuk kom kumi marrë. Në 90 euro penzionin, po thea ti a ki thonë që ki t'jallin në Gjermanisht i qënë, ka një mejo në mujt, a një deo në mirë kom thonë, mujt mi qënë, mos mujt mi qënë. Në mujt mi qënë, mos mujt mi qënë, qa me po venera, që shto, edhe na, në mujshin me bojmë, mos mujshin se bojmë. Që, kredi ndështë ta 5.000 s'mu mi ebdi kujna. Por muj me jep një shpërblim të lezet që me qenë pakon nga princë kafe turke, po mu me qenë edhe par kostard nga artë moshën për 3 muaj falas. Alja, përshëndetje. O, përshëndetje. Përshëndetje ndëruar. Ja, ndalë radioni në krejt, telefon në krejt. Ani, shumir. Shë që ki pas baterin telefon, se radioni... Po që interesant që sëherë po që loj kongu kërë po tjenë, s'ka t'jo punë. Ti s'ki fitu as një herë, por ti s'ki qef me fitu, a? Apo ki qef me fitu? S'ka për shumë, jo, ardë moshën e kom për një vitë. Okej, ajde pak om Prince Kafe Turke, ti gjithmonë hek dorë, shkoj me pak om Prince Kafe Turke, a i interesum, nëse mund është me fitu o fjalla? Nëse. Mirë, Venera, shkoj me pytjen. Jo, pa ja bojmë pytjen tënde. Cilën temën mëre? Si mush me zemë në një... Fort, kështu tronë, që vikita në... Ja, kjo e ka dëgjua, ato që më abone mua? Jo. Hajde Venera. Po, për e pitit tjetë ti. Okej, është gazi, po? Po, gazi. Gazi, i vogli kalit? I vogli kalit? Po, qysh? Mazi. Qua mëzati. Mëzë bërzi, ej. Mazi. Mëzi, është... E i vogli gomarit? Mushku. Jo. Ndryshe. Nuk është mushku. Mushku është diçka tjetër. Po i gomari të është ej. Ja. Jo, ai. Mushku është diçka tjetër. Mushku është në mes kalit edhe gomarit. Kur marthon kali me gomareshën. A mu, po nëse mushku o mashku. Hajde, a... I vogli gomarit. Po, klyshi, a që shmi thonë, beba e gomarit. Bedi. Ja sun këtë tani, pa dobë shapa. Gazi spas ke fat sot. Skifa. Skom. Ja. Le ta marr dikush tjetër tani, histori. Se edhe kur mundum që të marr shpërblimin. Po, po. Unë edhe me punon, pres të vitu. E që sa mi njeri, kjo e merë, pakon kur ka dëshim. Faleminderit gazë shumë. Ajde, ditë rëmishë të bërë. Tung, të përshëndesim. 049-100-340, edhe për ata që përndëgjëm për mes radios edhe në internet, po e publikojmë numërin kështu her paseri edhe gojarisht, sepse ata që përndëgjëm për mes Klan Kosovës e ka numërin e shkruar në... Qështu? Vish pak? Qështu? Ku i bjen? Jo, qështu? Okej. Ai që e qëllon përgjegjen e sakt, kur jemi tek i vogli gomarit... Zetë bre Venera? Edhe e fiton një pako princ. Alo! Të kafes princ, derisa kemi një fjallë tjetër të urt, ai që e qëllon fiton atë moshën. Po, orma. Po? Si quët i vogli i gomarit? I vogli i gomarit? Po. Hajde. Na duhet shpejt për... Qysh edhe njere? Mazi. Mazi është i kalit, tha ma heret, mazi. A, i kalit. Po. Edhe një tentim. A se kena pyt, as emrin, as a ka fitu ndo njere, as kur gjovish, haj. Jo, s'kom fitu kur. S'ke fitu as njere. Jo. Nuk përdin, do me thona, po. Jo. Hajde, presim dhe gjusin e tre të radhës, faleminderit shumë për telefonatën fat herave tjera. Jo, në fakt fat, po di e ma shumë, nuk o kjo fat, kjo dush dita, po. A ma mirë me ta dita me ta dashta, që shushtaj, apë njëra. 049-100-340, alo.
Mirë mëngjesi, përshëndetje. Iku dëgjuesi. Në ndërkohë ne i presim përgjigjet e sakta, por gjithashtu na i pyesin pak edhe për temperaturat, po, nëse veç kanë dëshirë me qenë pjesë e temës. Është prit dëgjuesia okay. Në Viber, të cilën do ta zhvillojmë, me cilën do ta zhvillojmë bisedën okay. Pak më vonë kur e përfundojmë edhe lojën shpërblyese. Alo. Alo. Kë kemi lidhje? Alo, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ne juve për ju presim, kush paraqitet? Fadili prej Gjilanit. Fadili prej Gjilanit, keni fitu ndër njerë Fadil? Jo. Si quhet i vogli i gomarit? Përlak. Si e... Edhe njerë? Përlak. Ose kryq. A tha kërlak? Po, tash. Përlak, apo kërlak? Përlak, kërlak. Përlak. Përlak. Për, për. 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 Po, përlak. Është, ashtu, është fjo, është e sakt. Përlak sepse ose? Ka dy emra, apo varsisht nga zona kërriq. Kërriq. Apo dhe kërriq, pra, mos e haroni. Dhe me thonë, i vogli i gomarit kërriq. Po. A ki pa ndo njerë live, i vogli i gomarit? Jo. Jo, a? Okej. Okay. Urma. I ndëruar emri si ishte edhe mbi emri. Fadil Robeli. Fadil Robeli je fitues i pakos Prince Kafe Turke nga emisioni Qendër. Faleminderit. Na i dërgon dhana tuaja të sakta në Viber. Emrin mbi emrin e kemi tashmë, po e dërgon edhe një herë, e dërgon adresën e saktë edhe numrin e telefonit. Po, ju përshëndes, faleminderit. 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 Shkruajeni në radiku jam në institut për çdo rast ta kemi. Okej. Okay. Vetëm shkruaj shpejt e shpejt. Ja? Fadil Robeli. Rregull. Mirë. A lezes mi këloja? 3, 4, sa e kishim? Simpatike sa më ngacmua edhe telefonuesit ashtu me shkruaj gjeta me çet fjalë beba e gomarit. Po, këtu janë edhe pyetjet enigmatike. Qyshke edhe njëre, fjallë? Êshtë kryq, është kryq, kryq. Kryq. Ka edhe një, do thët një do me thënje që zotnia e qëlloj. Mirë, ne vazhdojmë tutje, ka shumë mesaje që janë duke na shkru. Pe para mendoj Venera vetën e padi ku afër far gomorit vogël, far gomori bebe. Edhe tash, adin si për shemblë që jabon macis, mac, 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 qenit, buci, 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 adin si jabon, shtu që i bon. Tu e mendu, tu e po gomorin e vogël, tu jabon. Që është kishë mujtë njerë mja bo, veç mja bo, kërqi, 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 po, po, po. Alo. Alo, përshëndetje. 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 Mirë se ki ardhë. Mirë se ju gjithë asenja i mirë. Për mes lidhjes e drejt për drejt, vajberike. Ju i mirë. Po, kush jeni ju? Kush paraqitet? Unë jam Rustem Demiri nga Peja. Rustem Demiri nga Peja. Rustem Demiri nga Peja. Mirë, Rustem. Çka citi puna mbej? Kështu si ton gjinja. Si ton gjinja, me rnu, me jetu, me punu, me gjallnu. Bash, bash. Mirë, pasi që jeton mbej, peja njët që e ka një verë të lezeqme, po edhe një dimër të lezeqem, mund është me shiju edhe pukurit pran verore, edhe vjeshtore, edhe dimrore, edhe verore. Çka të pëlqen? Tanat mira. Çka të pëlqen ma shumë ty, nxehti aftofti? Valoj, tuja që temperatura sonë të zjarë. Dimni pëlqen ma shumë. Dimni ma shumë pëlqen. Dimni po e pëlqen ma shumë. A të pëlqen dimër vetëm që është tiftoft, apo shkaku i borës edhe pastërtis që e sjell bora, kur është kështu me trashësime të madhe? Ta jo bora që e pastron gjithë shka. Bora pastron gjithë shka për rreth. Ne mblen turpin që e krijojmë na njerëzit vetë, apo? Po, edhe na i kemi bukur bjeshtë të rrugovës, bukur të bukra, edhe shijojmë. Bukur, bukur të bukra. Bukur, bukur të bukra. Mirë, pra, se si lastin e ka bukurin e vetë, po në fakt sot po flasim për temperaturat, edhe si duke ti përshtatet që ma shumë me temperaturat ullëta. Bash. Venera, sot okay. Nuk kena të volë veç për temperatura, sot kena të volë dhe profesorin e ndëruar syl, tajrë syl. Respekt dhe përshëndetje shumë të madhe nësë është nga përcjellë në të momente, sepse kemi mikë shumë të mirë për më shumë se 20 vite. Mirë, demi, Rustem, përshëndesim. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit në qendër. Na ka shkrua dhe shpresa, në hiu, thot më tepër më pëlqen Vera. Ju përshëndes, faleminderit shumë. Është dikush tjetër që na ka shkru, thot me ju thonë të drejten, ase ulte, ase nolte.
Mesmen apo. Ju përgëzoj para emisionit që lëmë është një dëgjues i cili ka vetëm inicialet, nuk ka emrin. Po pra, me gjeti temperaturë të mesme. Mesme. Për organizmin. Sa kishte veçën temperatura e mesme për organizëm i cili e ka temperaturën vetë 35 pikë diçka gati 36 gradë. Po nëse je në verë, askush s'mundet me i përballu temperaturat deri në 40 gradë. Pra, dikur 25 është mirë, ha? Që aty 25 që ja, të ndarim të 25 që? 25. Që aty 25, 25. A ka ndë një vend botë që i ka gjithmonë 25? O, mërësish prej pozitës geografike në hartë, ku ndodhen ato hemisfera jugore dhe veriore. Unë e di edhe një vend tjetër ku është gjithmonë, sara e këshyri është gjithmonë minus 18 venera. Pastaj kjo ndryshimi klimatik e ka bo që edhe Suedia... S'pon vetë ko është që e minus 18, jo? Jo. Frizin e qeli ka njerë më shumë, kam diska. Thash që po mbet, a vëdhin, po qes, mbeti. Mirë, shkoj me një telefonat tjetër, që ka the Suedia? Thash edhe Suedia ka pësu ndryshim. Po, pre? Gjithmon ka qenë ftot, gjatë verës ka qenë zej. Pas shumë viteve, Suedi ka kërkes për projekte të reja edhe ndërtim të hoteleve pranë në plazhëve që janë. Do të ato qytete ku kanë dalë ndetë, mere me menda. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ramadani nga Austria. Ramadani nga Austria. Po. Eh, Ramadan që ma kujtove një kongës tash. Atë mihonën që e këtë nëjshin për para. Ajde, Nisja, Kresja. Mihone, dëm dëm dëm. Po, me që kam ndryshue. Po, e kam ndryshue. O, Ramadani, o, ajde. Nuk po din me ec, kam jam le baca një Mercedes. Ja, e kanë bo tash me trandofila. Po, me trandofila e kanë bo, me trandofila. E kanë bo ma mirë. Mirë, hajde shkoj me verzionin tënë që ti po e dishe? Jo, tash u dy verzionet. A këndon kështu kur je vet? Edhe vet edhe ku më këndu për para. A, që janë një shëshëri kultur artistike. A, Sami. Po. E çfarë kanë? A keni qenë Shahira, çfarë grupi keni qenë? Jo, kështu, jena pasë Johana Dugagjini të Klim ka qenë kështu. Po? Në kuadër të komunës atëherë para lufte është fjala. Para lufte. Çfarë kanë këndojshit? Pa kanë. Ta lloj ti që më thotë. Folklorike, kanë qenë kanë folklorike. Jo, s'kan qenë folklorike. Folklorike, sigurisht folklorike se kam fotografi të Biliam i veshur këtë veshën si tuaj, ka dikush me ata fustolla të para. Me ta kapuça kështu shyta. Me shyta, po. Po e, këri kyri, adhe nostalgia. E tash kur je vet, a këndon dë njerë? A këndon dë njerë kur je vet? Vala, ma rral, jo. Jo. Thash, rasisht... Qiftelin e kam me veti, bi, kaj herë. A mundesh me na demonstru diqka me na këndu diqka me qiftelin? Oj, nuk e kam, te kam tash të qëtë në dhomë, ma tje... A po, a? A, a ne trokit vete mos në zonë, trokit në derdoj, qifteli mos, si në zonë, mëj me hi? Se të kësha ditë që jeni maraklim, fëm të... Po, qyrës jena maraklim, mëre, qyrës jena maraklim dytelja. Ja, me dytelja dhe rrymën shpjekena. Po, a? Po, monofaz, s'ki qka me bo, monofaz. Po, knaci është, knaci është. E, ju marrë për herë të porë, ju mundu shpesh, ju morë për sko mujtë veç. Ati kështu më pëlqeni, seriosisht pëlqeni se bani ka pak kështu, ka pak hajgari. Falim dirë, ja, na jena shumë, po më vjen keqë, Ramadan në këthirë gabim, na jena shumë emision serios, na shtelojmë tema shumë serioze, kumptare, patriotike. Si, po e frizit 18 gradë se huqe, qa? Ej, a e përmendit kështë frizit të na? Mirë, Ramadan, a ma shumë të pëlqenë temperatura ullët apo e lartë? Valla, di thejshëm përpora, bënë të aman burë. Bënë të aman. Bënë të aman. Kur kena bledi, diska kena thonë bënë të aman. Ma mirë. Okay. Bënë të ashtë për virës, në kohë e lartë, ma mirë është për shkundeti më rëzikës. Po. Po edhe dimnit mund është më rëzit, edhe ata që shkojnë me skiju, tash mbjesh krezitën edhe marrë një gjyren shumë atë bukur se verës. Rezja djelet i rogë edhe ata, e vërtito? Po, i rogë. Pak rezet e djelit, pak aje reflektimi prej borës, pak era që frynë mbjesh. Po, tamër mota, petë qëti po vitet, tamon. Po veç asë njerë jo të knaqën, kur është në zetë, për e lipim ftop, kur po është ftop, për lipim zetë. Po që ta është dhe e fjallë e urtë popullore, gripset brava, është gripset brava. Nastradinit, kjo fjallë nastradinit. Mos më përzim punë zotit. Mi zëtni. Në këtë botë zërë me gjithë ati, që shumë në të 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 E kështë qita duar vish një venë i bikë, bim, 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 bim,
Tha, duhet me alu i gjishtat, jo mërë tha, ke pata ton e lypin, tha, a ne e këne, tha, urë me matë forën, ja kom qilu, tha. E gjithë e vishë një vend. Vishë një vend, edhe ja ka qilu. Ja, okay. Që ati ke njëjtë si shpinë që e ka bo, në Stradini që e ka qitë rotat. Pse e ka qitë shpinë rotat, ta se kushtë dhe që po vjen një pëse bone kështu, në më përthej ashtu. Si po shkënaj, po vjen tjetëri pëse bone kështu, ta unë e përthej kështu. Kështë përthej, po e ka bo së automatik. Mirë Ramadan, shpresojmë që ki Mercedes-ën në këpë ecën komë. Faleminderit që jemi neve, edhe po na vjen mirë që ma në fund e ke marr lidhjen për mu bo pjesë e misionit. Po vjen mirë që u dëgjova me ju, përshëndes. Po është mirë kur neve na vjen mirë, si ty të vjen mirë, si neve na vjen mirë. Ramadan. Edhe neve na vjen mirë për ju, si neve mirë, edhe mirë u pafshim. Mirë u pafshim. Mirë u pafshim. Tong tong. Kemi edhe shumë mesazhe të tjera, të cilat ne po mundohemi edhe me i lexuar. Lexove një rahat, lexo. Është Besim Atoshi thotë, mua më shumë më pëlqen dimri se shohim ndaj ditë bardhë. Shohim ndaj ditë bardhë. Dimri më shumë se shohim ditë bardhë. Shkojmë me tjetrin mesazh. Hajde. Tjetri mesazh. Gjergj Marka thotë, mirëmëngjes të dyve, ka i kafe. Po faleminderit. Të dyve kanë kafe. Kanë kafe. Oh, faleminderit. Turit ndera. Temperatura e nxehta thot më mirë. S'ka nevojë shumë shpenzime. Na përshëndet nga Zvicra. Një ditë të bukur. Faleminderit shumë që jemi ne. E iku në dëgjuesin këtë lidhje. E kemi dikën tjetër në Viber. Alo. Edhe njerë ju kisha lut, mos telefononi në WhatsApp, lutem. Ju lutem. Alo. Po, alo, përshëndetje. Mësuse nga Kamenica. Mësuse, çun konvenera. Mirë ditë. Përshëndetje mësuse. Mirë mëngjesi. Si jeni mësuse? Urime këtë vit i ri. Urime. Faleminderit se pas na haru që ka qenë festë. Faleminderit, urime edhe ty. Ju shkoft në barë. Ma të se ku marë litën, kuara me shama shpejt, ata të shkë ngarkuen. Po, mirë, po kalame. Mirë, po ti? Se shumë mirë, që të ndihimë në ftoftë, kur i mrena. Po të pëlqen dimri, po të pëlqen i ftohti, Mirë, e ka, se cëla stine e ka ato të vetë veç mirë. Si mësusim pension, Venera, mësusim pension, apo? Po, mësusim pension. Mësusim pension. Ava ilë mësuse, apo të nërë modin në njerë për banka, adhe për tabeli. Shumë, valla, shumë. Vasër veç janë nisi me qajtën shumë shpesh. Ta shku shkojnë fëmija në shkollë një pap mesët, veç emocionon ala më shumë. Oh, tash ata ku shkojnë në shkollë emocionon edhe më shumë. As ku gudzojnë a medalë, prej pandemis ma kursim shku të shkollat se s'ku gudzojnë. Mare, mësuse që ty të merë për shambull për shkollë që je dalë, je pensionu që sa vitë mësuse? Gati 3 vjetë, me një maj bëj 3 vjetë. Mu për shambull që merë shumë mali për qerdhe. Adhen kom nostalgjit mali për qerdhe. Tham, e, të kisha më këtëdhe një në qerdhe, po besom, kur më kujtojnë pampersa që mi leshin, së mi ndrojshin me njerë me eke të njerë. Smoj, hiq, smoj! Shumë interesant, a, një farë vakti. Qerdhe të ngonë të mira, Venera. Në kërësion a konë, si të një qerdhe? Po për atë arsion e po të po, veqa imaginova. Qishë po të verë mali për qerdhe. Pas, një së më rëzdojshin në më shku, më. Mësuse, atëre, për ty temperaturat në regula. Në regullu jemi me temperatura? I përbalon gjena. Unë me ma shumë përbalon toktit se shumë në zetit. A, dhe më thonë. Okay, temperatura shumë të lorë, dhe. Janë matë vështira më përbalon. Në shkojnë deti, vetëm që më skarë. Korin deti... Ma shumë përbalon të toktit. Okej, okay. Venera, kjo kur shkon deti, të lup hije si pingvini. Jo. Unë përshë edhe të kjo temperaturë e ftoftë që është, mere vene pi ujnë e ftoftë që e lo për jashtë. Po. Dhe i të ashe ku në frigorifer që e lo jashtë. Ndritore që ati në dhëmë të eme, edhe pitë ftoftë. Ko ke gjakë në zetë? Kur fyti si dhe më pi ujtë ftoftë. Kur si dhe më përshë? Qysh mësosh? Kur si dhe më fyti për ujtë ftoftë? E ka këngëtar që pënojnë 20-30 vite edhe në luë. Faleminderit që na thirrën në orë të Shqipës, nëse mundesh nesër mbas nesër na thirrën në orë matematikës. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Edhe ne i dëshirojmë suksese të gjithë atyre që kanë filluar gjysmën vjetorin e dytë pas një pushimi të gjatë dimror. Edhe pse nuk është shumë i gjatë, edhe para 2 viteve kur ishte ftoftë acare, kanë zgjatë ashtu një javë dy, varësisht prej qytetit të komunës. Ajo ka qenë për shkak të acarit e kësaj here është. Ky acar më i keq. Për shkak të pandemisë. Po, na po shpresojmë që kemi shku mirë, nuk ka pas nevojë me pas ndonjë ndryshim sa i përket skenarëve të Ministrisë së Arsimit. Kemi telefonata të tjera, mos harroni se ne kemi edhe një problem tjetër që kemi me dhuru.
është Art Motion. Pra bëhet fjalë me një lojë shpërblyesje, po vjen. E kemi një pyetje, një fjalë të urtë shumë të lezetshme, edhe unë dua nga ju për me plotsu atë që unë nisi. Okej, mos e nestash. Mos e nestash. Po zbuloj. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje edhe na. Kush po na përshëndet? Aliu nga Teranda. Aliu nga Teranda. Ali, ftoft nxehtë Teranda, si është për momentin? Mirë për momentin, pak ftoft, po. Pak me vota. Pak ftoft. Mirë, s'ka lidhje. Me zita e nxehen pak me zita. Nuk ka, nuk ka shumë, nuk ka shumë. Nuk ka shumë. Për këtë kohë nuk ka shumë dhe nuk ka gjatë kjo. Qysh jemi mësu për para, nuk është kjo kur gjë. Sigurisht, sigurisht. Atëherë na trego ti cilat prej temperaturave të pëlqejnë më shumë ty. Të ultat apo të larta? Cilave ju përshtatesh më lehtë? Unë mendoj që për ton popullin temperaturat e larta janë më pozitive, më të mira. Pra arsye se më lehtë mundesh më shumë prej temperaturës lartë, me energji e pak, edhe për shembull na pe morëm një shembull konkret. 90% mjeku njerëzve ju thotë se nuk e ftoft. Se ku nga skumion të thonë, ola, nuk e nxehtë. Po, vetëm që ftofja kalon shumë a letë se infekcionit të cilin mundesh me marrë gjatë verës. Se dhe na dhe verës dimu ftof. Po s'dim, na i thonë ftofja në fakt është infekcion. O, është të venera? Edhe, qështë po, më morrë? Po, pazuna, këto mjekët e moqën para 2-300 vjetët e mund të alëshim e pleshë, këtë në herë kanë thonë që dy sene e prishin njerin, ftofti edhe rrë. Ftofti edhe? Edhe pesha e madhe. Edhe trashësia, dhe me thona, po. Me qu pesh tron. A, me qu pesh tron. Po, me rujt kurizin, venera... O, unazat. Oshtë ma armik... Për një, softi. Po, po, o konjoni që këne ke kongen mo, junaza... A, vëdin? E kish pas 50 kilë që ndorë, thesin. Sigurisht. Këndoj kjo unazave të shpindës. Ashtu mendojnë. Mirë, falemderit shumë për telefonatën indërum. Ju përshëndetë. Përgjigje e mirë, akademike nga ana jote, na pëlqej shumë. Faleminderit. Faleminderit edhe për juve. Tung. Që, halal, kur ta kshish mirë kaj, më kon ftaftë mirë, siç më duhet miqit, kjerit antifriz për shembull. Po, edhe kjerit e reja përdorin vetëm antifriz, edhe verës edhe dimit. Për shkakun, në shkak mos me korrodu makina për mbrenda motori, nuk qesin ujë, nuk hodhin ujë domethënë në sistemin ftaftës të makinës, të kjerit, kamionit, etjere. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje dhe për juve. Kujtimi nga Norvegjia. Kujtimi nga Norvegjia, kujtimet mira nga Kosova, nga Peja, kujtim Norvegjia, ftoft? Ftoft, shumë. Qa po ke shmur, ftoft, qa kena me bo, që Norvegji mu. Duket ju e një adaptu tash me atë klimen po. Skandinave atje. Jëm për shtatë. Renia më ka shku kretë në Norvegjisë që të rrëtë të 3 vjetë për më bërë. Renia më ka shku të i u ka durët në Norvegjisë. Qa ki me bo? Njeri shkam për njetë më të mirë, por ka njerë jetë a më e mirë të delë, më e më bërdhirë, apo këpëton? Kujtim, a e dënë ma shumë nxetin aftoftin? Shkurt, shqip. Nëva, nxetin se puna këtu në Norvegjisë, toftë shumë nxetin ma shumë. Nxehtin më shumë. Merr malli më shumë pas temperatura më të lartë. Merr malli edhe këta më ardhën pej. Për shembull ose më shkuën në Bregdetin e Shqipërisë, në Bregdetin e Malit Zi këtu afër. Ja, nuk shkoj. Me shkri eshna. E kom të shor aty. Bregdetin të shor. Ka marr malli, ka marr malli për freskia e Lumbardhit. Po, shumë po. Shumë. Ke plan me ardh? Po, e kom, kismet në sërshuën. Verës po. Atër verës. Mirë, falimderi që e meneve, zëtni. Ane, përshëndetim praje. Kalosh mirë, përshëndetim, tung. Mirë me nxjesi rëllë dhe venera nga Sadia. Mua më pëlqen temperaturat e larta, se temperaturat e ulta, thot ftohje, gripa dhe qka ka shtu tjetër, të shofim vetëm pak. Andaj, stinet e nxeta në japin gjallëri. Gjallëri, mësë shumë të në jap stina e, venera, cila stina jap mësë shumë të gjallëri? Stina pranverës. Ashtë, pra stina e rinjalljes në njallë. Përshëndetjen, thot në Norvegji minus 2 grad. Më pëlqen kjo temperatur, thot e vera e ka vendin e vetë. Më nxetët aty dikon 36-40 grad. Super, thot më knaq. Ju përshëndes, Isa Shien nga Norvegjia. Faleminderit Isa. Venera, ajo...
Aja e katunit që po i din në qysh i kanë emrat e posalindrë të gomarit, kur në familje s'kemi pas gomarna, a? Diçka për gomari vogël, se ka ditë përgjigjen mirë, nese, dasmori nga ka shkru, nga njere pa kuptim të mesajët, por po mundohemi të shifru. Edhe besnikën po lexoj, thot nga Deutschland nga shkruan temperaturat e nxehta janë më mirë, thot se ka punë në përbau shtella. E dimrit thot s'kena punë, ju përshëndes, faleminderit besnik, përshëndesim në aty. Ullu, dhe vëllorin, alo. Ka shumë mesajë, po. Alo. Përshëndetje. Nuk përna dhe gjon, ecim të telefonata tjetër në Viber, alo. Alo, mirë dita. Mirë dita. Mirë dita. Përshëndetje. Kush na përshëndet? Shaipi. Shaipi prej? Prej Franca. Shaipi nga Franca, o, sa mirë. Franca mjaft aktive dhe mjaft thrasin dhe thot nga Franca. Shaip, cilin qytet Francës jeni ju? Na jena në qytetin Oyonnax, thirret në qytet, afër Gjenevës. Afër Gjenevës, dhe me thoni një afër Zvicrës. Afër Zvicrës. Edhe ju qenë këtë në këtë pjesën e ftoft, si në Francë, është e pjesa ku ka adhe në zetë dhe ftoft. Bash në Ronald të thirret dhe. Si jeni me temperatura, zëtëmi? Si e keni shumë ftoft? Aj mirë, dje ka matë ka pas 37.5, o dhe ma mirë. Për momentin minus 4. Minus 4, po qenë ka njejtë si kurse të kne dhe të na është parashiku ma e larta minus 4. Shaip, a muj me lezu t'i qka shpejt që në ka shkru Samidini? A muj shpejt me lezu? Orna. Mu konë thot nëzeti keq furajgjit ka her ishin haru. Përshëndetje për gjithë furtarët që na parcjellin këto momente. Po. Je lumë shintur për punën që e bëni. Mirë, Shaip, po. Sa kohë kaloni ju në temperaturat larta, sa në temperaturat ulta dhe cilë e kombinon ma shumë për organizëm? Vëllai, unë kisha thonë që temperaturat e larta e në pak më të mira se të ulta. Ashtu? Temperaturat e larta më të mira se të ulta. Vëllai, po, se tash... Të na këto jenë do kushte pak më të mira, do me thonë nëjë përbalojnë edhe me temperaturat larta, se tash po du me thonë i kemë nxehtë qendrore, këto, i kemë njëjtë nxehtë këtë hymë. Ashtu. Po, gjithë ku njëjtë, do me thonë, e pa. Që në nga njerë lakmojmë. Shaip, ndoshta kur ke jetu në Kosovë, të kujtohet koha kur gjithë bashkë keni flajtimit në një dhomë. Gjithë edhe ashtu e kam edhe shpinë edhe sët nuk e kum pa isë me nxejmi që ndrurë. Edhe me fmi me komplet dhe të thotë familja një dhomë. Se që ashtu e ku kushtet. Qashtu, edhe bo orari kush me uzgju në ora sa për me qidru në koftar. Për me smundar koftori që të qitë natës. Për me lëshu ljap. Edhe për me lëshu ljap. Faleminderit shumë. Faleminderit që jemi neve. Ubo, falderit edhe nga kale është mirë. Përshëndetje edhe, miru pashim edhe në emisionet tjera. Miru pashim, kale një mirë. Përshëndetje hyra thët prej Cyrihut, Zvicrës. Po mundohet me ma lidhjen, hyra po nuk po mundet me hynë lidhje. Dikush me inicialet FH, thët mirë mëngjes, ju përshëndes flutra nga Drenasi. Se për këtë temes normalisht që më pëlqenë temperaturat e qka po thët temperaturat e vetëm pak, se blokon nga njere. Normalisht që më pëlqen temperaturat e larta, të pakten del njeri shetitet e këto temperaturat e ulta veç mbyll, po të lojnë, kështu që po rrim në shtëpi nxehtë më mirë. Edhe ashtu e kemi këtë moton, rrin në shtëpi gjatë kësaj pandemie. Venera, ndonjë mesazh tjetër, a ki mundësi me lexu? Ka plot mesazhe. Hajde lexo ndonjë mesazh. Nora Canoli po thot, e di shikojmë Beba Emini. Beba Eminit. Gjeri, përshëndetje nga shru Bajram Shohe. Bajram Shohe, a këtë gjua emën Bajram Shohe? Ndoshta edhe ko. Njazia thot... Gongu thot, jo njazia. Qka thot njazia? Nga Suedia, jo vesh nga ka përshëndet. Mendova mos ka shku di qka saj përket temperaturave se na e përmendëm Suedin pak ma heret. Mirë, është rada e... është rada për pak on start nga artë moshën 3 muaj falës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, ju përshëndesim edhe na këtu nga studio. Ju jeni? Violeta. Violeta, jeni pjesë e lojës? Keni telefonu ndo njerë? Jo, asnjëherë. Në fakt, keni fitu ndo njerë? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Atër është kohë për me fitu një, do të pak on art motion. Është një fjale urt, është një fjale urt edhe fillon. Qelsi që punon? Qelsi që punon?
është vetëm edhe një fjalë tjetër që i bashkohet dhe krijohet një fjali. Edhe atëherë ti që të punon. Si i themi vazhdimit të kësaj fjalie? Qelsi që punon? A ti lëm rrëtë të tjetër? Qelsi që punon edhe e shenderen, punon. Po, punë në barë, Qelsi. Faleminderit shumë për telefonatën. Po, e lëm rrëtën tjetërit, faleminderit që jemi neve. Përshëndesim telefonuesën që ishte pjesë e lojës, e para, tentimi parë, jo i suksesshëm, jo i sakt. Shkoj me tentimin e dytë, Qelsi që punon. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush është në lidhje të drejtë për drejtë telefonike? Lirie Muazeri, Lapia. Zoja Lirie, keni qenë fituese ndonjëherë në këtë lojë? Asë njëherë, e para herë që po thirri. Atëre, mundohu me qëllu fjallën e urtë edhe me fitu shpërblimin, me që dhe është hera e parë që po telefonon. Qelsi që punon? Qelsi që punon? Po? Qelsi që punon? Që punon? Nuk. Qelsi Zveli... që punon? Po. Qelsi bar... që punon, nuk... Nuk qka? Nuk? Ndryshkët. Kush e tha? Kush e tha? O, ti në Viber, shuj! Sko lidhje! Po, qka... Hate që... Ndoshta e dëgjove pak, ke një ndime vogël nga... Fazlio është në lidhje, bre, 047, që është në lidhje në Viber, e të shtuprit, po... Foli. Foli, Fazlio, s'mu t'i më dëru. E dëgjove, një asistimi vogël, e dëgjove t'i zoj. Lirie, Qelsi që punon nuk... Qelsi nuk ndryshket. Qelsi nuk ndryshket. Qelsi që punon nuk ndryshket. Ashtë e sakt, Venera? Shumë e sakt. Shumë e sakt. Ata është problemin dush me da për gjysë dhe Fazlio, se t'ka dhe mu. E fërën e që kishe falë sepse është hera e parë që po telefonon, a? Po, hera e parë. Atëherë jemi falë edhe si ja e hera e parë. Fitove shpërblimin artë më ushë. Faleminderit, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit për juve. Mos haro, emrin, po, emrin, bi emrin e sakt, po, adresin po. Dhe numër e telefonit në i dërgon në Viber në këtë po. Numër. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Luj, luj, luj lirie. Ishte liria nga kjena. Artmoshën të paguj, apo dhe nga që është valën të paguj. Alo. Alo. Pse për falëshe? Menova që s'po ndihna atje për që kjo telefonin si shpë. Ha, alo. Ta shko. Bash kur u dash, si duke të ka marrë dikush në telefon. Nuk e Fazlia kjo, ha? Nuk e Fazlia mdo këtë kjo, i liri. I liri, i liri nga Gjermania. Ai cili mirë. Nuk fundja nuk e kishte marr shpërblimin, po e ndihmoi zonjën. Alo. Alo. Përshëndetje, mirëdita. Përshëndetje juve nga Gjilani. Faleminderit shumë Gjilani. Kush na përshëndet nga Gjilani i bukur? Sadiku nga Gjilani i bukur ju përshëndet. Sadiku nga Gjilani. Para mendo ti shkon ti në Itali, ç'është kishin thirr mukon Gjilani, ç'shtojnë Italia vogël. Sadici, no, Sadici. Por pëlqej, pëlqej se Sadiku tha nga Gjilani bukur. Po. Jo, ai tha nga Gjilani, nuk tha nga Gjilani bukur. Mos ma vjen. Mos ma vjen kur foli diçka. Dashka me pyet, dashka me pyet zotnin çka ka të bukur Gjilani. Na thuaj s'paku dy gjana që karakterizohet. Gjilani ka si qytet, si ambient, si rreth, jon, ndesh jon. Njerëz. Njerëz janë të mirë bukur. Njës mirë janë, ma shkërë. Njën mikë frica. Kej Kosovo është e mirë, kej Kosovo është e mirë. Gjilani... Gjilani i ka, do të mërqyte i ka të mirë. Mikë frica janë, okay. Janë të rushëm. Sadik... E të gjojnë mëndimin gjyshe. Sadik, Gjilani e ka gjihin e bukur. Ja, ta unë qazave qajtë. Gjihin e ka të bukur. Gjilani, gjith, gjith. Gjilani, ta kjo mërë dëmjerë gjith Gjilani të venera, jo? Po, me gjishtat e gjith. Po, gjishtat me gjith. Mirë, Sadiku e... Na tregoti neve a më shumë pëlqen temperaturat larta atë ftofta. Atë ulta. Për atë arsye ulaj më vëqere, temperaturat e larta ju me sa thare po 33 gradë, që se shëndro me dhe të vjetëm qatë i parë, ne? 32-3, a, dhe më thonë qatë i shëndojnë. Qaja është për njëve normalë. Sadik, Sadik, pasi që jemi nga ti ka fundi, zgate për 30 burë. Mos prishëm për pak. Hajde, hajde. Zgate, të mira jonë qarit burë, mos e le për pak. A bëdin, më konë të hajt i kshalon 28, po qëtë qarit për 30 meri. Hajde, kryu. Hajde për ajer, Venera, prej. Prej, për ajer, për ajer. Falem derit për telefonatën shumë. Hajde, një akim të alohë shimit. Tung, tung. 30, 33. Njeri, s'ka, ullesh malkan.
askinë me thon. Sa nxet, as saftaft, për çev, në limonadë gat vetit. Gruja të fladit në fladitse, qa po tonë ma mirë. Po, gjithmon kjo mesi jartë, të është problematikë këtë me gjedi ku mesi. Sa mirë me po ondra me suqeli, alo? Okej. Okay. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Ku është nga telefonën? Një dëgjuse nga Prishtina. Një dëgjuse nga Prishtina. Pse ju dëgjuse nuk prezentoni me emër? Po, shumë duke që dëshkave sështë në mori dhe me emër, dhe... Jo, bën pa emër, mundesh veç me vuni emër kështu, artistik. Artistik. Mirë. Ndalja pak zërin atje ku përna shikona ose përna dëgjon, televizor ose radio. Si e tha emrin? Vetëm një moment. Po? Emrin si e tha? Dëgjuse nga Prishtina. Jo, e gjetin një pseudonim. Ruka. O, mirë shumë. A dhe Ruk, ty të pëlqen temperaturat e larta apo të ulta? Qush e gjen ti vetëm më shumë? Mu më pëlqen të dyat, po? Dhe të larta shumë jo dhe të ulta shumë jo, po me mirë e mesmja më thonë. Sa për ty mesmja? E mesmja që ato kanë një zetë. Meni lukë shëqer është e mesmja, po? Zetja. Jo, po, la pashëqerit. E Stina jo të preferuar? Urna? Stina, cilën stin ti e përqen më shumë? Stina, olla ma shumë përqen pranvera. E këtu do të ti pranvera, vonshme. Ti edhe me ftoftë dhe me nxit. Se edhe tash kanë fillu temperatura shumë të olta. Ashtu. Edhe gjithë kemi pas rrim për orës, të redinu e në jetë naftes. Problem. Edhe i kemi dhe koj shi, smut dhe burre grue, pa gjemtyr, pa rrim, shumë kemi pas drejta për tash. Ku ka qenë problemi? Pse është ndërprej rrima? Se di nuk së ne ka lejmë nuk orës. Ka në redukime. Shumë kontaktuar, po. Shumë temperatura të ulta për familje që s'kan e jënë të smutë. Ruk, na përshojmë jaftë pak në cilë dhe postime nga kolegë tonë nga Prishtina, për shumë në rrjetet sociale kemi pas gëzimin nga Radio Televizioni Kosovës, gëzimin bashkë, më ndekë nga pas Linda Haken, këngëtarën e cilja me shumë lefë e kritikon të dhe shantë të kecin, se në këto temperaturat ulta, ka redukime dhe nuk kanë energji elektrike me orë të tëra, kështu që me të vërtet është... Po, nuk kemi pas informant asë për nej prishja, po. E sot, si jeni sot? Si jeni... Oke, regull, është sa nuk problemi, ka furnizim tash? Po, tash kemi, në ora njëtë nëtë s'ka ardhë, kemi mushishe me ujtë valja, kemi qumë jam zikë, aja s'ka gjëmë të jështë, nuk e ka... Ati, po flet tash për ndimën që ju ke dhënë në atyre cilët ka nevoj. Atere, shumë jam brengos për ta shumë, kam në luqa i të vërë. Juve ju lumët, nëse keni mundësi me ndimu të tjerëve që janë... Po, e që ta tash shumë për me, keqë shumë, ke situatë për ta që s'kanë... Shumë, e ju përshëndes juve, e kalon një shumë faleminderit që e me neve, na po shpresojmë problemet për një jetë shumë normale, janë elementare, me pas furnizim, me ujë, me pas rrymë. Venera, kur edhe 20 vite pas lufte, flasim për të njëjta gjëra që kemi folë për prej 99-ës, bile në edhe gjenerata që në rritë edhe nga mësu me qira, edhe para luftë, do thotë. Ky është mëkati kur neve na premtojnë është... me miliona e miliona projekte. Jo miliona, tash kanë kaluar me miliard. Tash me miliarda të vëmendin. Sa ne nuk i kemi kanalizimet non toksore, s'kemi veturinat ku mu i riciklu, nuk kemi rrym, s'ka ujë etj. Ka probleme. Po, edhe ne jemi Kosovë, Mirë, po lexoj edhe një mesazh sepse jemi në një minutë kemi kalu kohën e paraparë për me përfundu misionet pëse kemi njësë me pak vones. Përshëndetje, thëtë Erol, na e ndres që ditën me të vërtet kjo emision thëtë që shikohet aqë shumë dhe është merit. A, po thëtë që Venera po më lafdon mu, po thëtë që merit e jam, ja? Që ka njëre, po bëj ka pak humor hajgare. Përshëndetje nga Ikuna, faleminderit shumë faleminderit për mendimin. Përbes, mu, kur që tjetërës më kam bet, pas rukes e cila në bëri pak, ndoshta edhe mu me umërzit. Kur që tjetër s'na kam betë, vetëm me uru një ditë juve të mbartë, mirë të jeni të ngrohtë në këto temperaturat ulta. Ju përshëndesim me sponsorin ton të emisionin qendrë është Uji Spirit of Drini. Prej me e kaq në këtë pjesë, në vazhdojmë 10 minuta tjera në radio. Venera. Faleminderit që ishit me ne, energji pozitive sa ma shumë edhe dashni. Miru pafshim. Tung, shijemi dhe të gjohemi nesër.